Kjo retorik nuk e ndimon, realisht, partinë demokratike. Po kështë ndimon, mundarja që thua ti. Ju lutem. Alese përle name atët gjyqit për pra. Nuk e ndimon, nuk e ndimon partinë demokratike një retorik e tjetë. Po pra. Fakti që i shërbej Ramës, apo nuk i shërbej Ramës, kjo nuk është pjesë e analizës, kjo është thjesht një retorik boshe, e cila e pabazuar mbi fakte, të të paraqesin një fakt, të paraqesin një fakt. Partia demokratike... Ne i themi ja ujku, këj thot kujem. Ta dini ju dhe ta dini gjithë shqiptarët, ku do që është, ju lutëm, është një forcë, është një forcë e cila nuk mund të ketë një kryetar që nuk e takon asë një shtetë, tjetër historik jo, nuk e takon asë një lider rajonal, nuk e takon asë kryetari i partive shqiptare që kemi, asë kryetari i partive shqiptare që kemi, Kosovë, Maqedoni, Maqsi, asë një, ta ka një kryetar partije cilin e kanë futu në bunkjer, një parti që dund të afusin bunkjer dhe dund të fitoj brenda bunkjerit, kjo është paradoksi që kanë krijuar, ne përkën të shpëtojnë, këtë parti, të zjedhin partin nga bunkjerit, kjo është thelbi.